Në pjesën qendrore të fshatit Çajl, në afërsi të xhamisë së dytë, shiten 2 shtëpi me sipërfaqe banimi prej 400 m2 si dhe obor 1500 m2. Shtëpit kanë nga 3 kate dhe bodrum, ndërsa të veçanta i bën materiali shumë cilësor me të cilin janë ndërtuar. Kanë qasje në rrugë, në rrjetin e kanalizimit dhe atë të ujësillësit. Kanë të instaluar edhe sistemin energjisë elektrike, atë të nxemjes qendrore, si dhe pajisjet e nevojshme për instalim të ngrohjes solare të ujit. Më e rëndësishme është se pronari i shtëpive i ka të gjitha dokumentat e rregullta për posedim, pronë dhe ndërtimi. Për informata më të detajuara, të gjithë të interesuarit mund të kontaktojnë me pronarin Haqim Selmani duke u paraqitur në numrat e poshënuara.